Unë vetë me durë të uajtë. Unë mësë më hakari, rëtë kari. Unë nuk më hakari, rëtë kari. Je me kari. Bien. Bjerë me dërësirë, bjerë. E të të qifë të rëpë! A këtë të shëmë! Më hasë këri! Qo, fejtë, të marrë më të. Qo. E. Leja më bu leja. Leja kare. Hej! Bëni gjithë si boksera profesionistë, por jo po ishte gjutja letë, jo po zdisha me gjutja pa ne këte. A ishte një sherë, super i pasër, dhe nuk ishte qëllimi me degeneru, me athy, me kocka, me dur, por thjesht me tregu që kush jam. Pra ato pak tipa që kritikojnë gjutjet e mija, jo po zdisha me gjutja pa ne këte. Ato ishin gjutje super. Gjutje me taktik, gjuj dhe mbrohu, kjo është motoja ime, dhe unë du t'jemi pa prekshën ftyrë. Në regullë?